E, a di qysh ka thënë Gerta? A di ça do bo? A di ça do bo? Luin futboll, kanë hup në futboll, edhe tash tu rreh gjoks. Unë e kom mujt me fitu, unë e kom mujt me fitu, o bab, e ke kry sistemin, ec në shpi bab. Natën e mirë. Ke hup, t'ka hi golla. Kom mujt me fitu. Prandaj thash parë boll bëre fushatë. Jo mër, kom mujt me fitu. S'ka O bab. sens. Gerta, sa dush thuj, më puq, më puq, ka duartrokit, ke hup. Ciao, ka përfundu. O, Gjesti, herë tjera mos fol me fjalët e mia, dakord? Se ta kam thënë dhe herë tjera. Mos përdor fjalët e mia dhe argumentet e mia për për veten tënde. Ça kemi fol ke Lori Kafe i the të gjitha. O bab. Gjithë argumentat e mia këto. Ta përzin Kingi, ta përzin Kingi. O bab. Po, po, po. Ça, jo, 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 i the të gjitha fjalët, fjalët që po thoja unë, ky i përdor gjitha ke Rozana. Unë i thoja, unë i thoja që Rozana në këtë shtëpi ka bërë vetëm thashetheme, nuk ka guxuar si lojtare, s'ka qenë lojtare guximtare.